thamë që janë profesione pak ma burnore të na, edhe duke pasur parasysh që gratë e bëjnë më pak të punë, na trego pak atë fillimin, ndoshta para gjykimet, ka thonë dikush ndonjë gjë, edhe pastaj vazhdimi, se e ke nisë shumë herët me karate. Po. 96, nëse nuk përdoj. Fillimisht tonë s'kisha pas dëshirë që me na etiketu si vajza burnore, për shumë na jemi vajza të forta. Qashtu, fix, të forta e pata. Edhe... Po, edhe ka qenë mosh shumë e hershme kur kom fillu me sportin e karates, dikon 11-12 vjeqare, në vitin 95-96, pas taj me sportin e boksit në 2005-ën. Para gjykimet në karate nuk kanë qenë shumë mdoja, që është kanë qenë... Po, sepse ka qenë sport i zakonshëm? Po, që ka posë edhe gratë tjera që jenë marrë me karate dhe para meje. Po, në sportin e boksit, kur pa ta fillu, po, atërë jenë para gjyku shumë. Të fillu prej familjes, prej rrethit, shoqnisë. Ku e gjete që të profesion të bo? E po, besa ka qenë edhe pi trenirave një hezitim shumë i masë, s'kish posë gru, boksire, në atë ku, besa asë në Shqipëri, asë në Kosovë, edhe nuk ishin mësu, edhe nuk dishin edhe... Me trajnu? Qysh mu qasë me mu, edhe qysh me më këshilu, për arsye se një botë ma burnura, të mrena klubit, gjithë kanë qenë bura. Po, kure ponë që e kisha me dëvërtit, e vendosu dhe seriosisht që me... Me u bo një boksire, me rezultate, atëherë kom gjetë në bështit e është të mirë, ndoshta të portë që më kanë bështit, përveç familjes, rrethit, shoqnisë, kanë qenë trenirat edhe vetë shok të klubit aty. Pasi që ata më njenin me dhe ma herë, se kisha qenë një sportiste me rezultate edhe në karate. Dhe taluar, apo? Po, edhe e gjitha një mirë kuptim shumë të mirë. Pastaj, mos flasë për rezultatet, ku në fillimet... e mija edhe në karate, rezultatet neve si gra pak na e kam bullu hija në krasi me rezultatet e burave, se ka që një mentalitet. Se ti si gru je bu një kampion edhe një bur tjetër është bu kampion, nështëta dyherë ma shumë ja kanë urua ti se ty, kinëse se ju gratat pak ma letë e keni edhe gjithmonë ai mentaliteti që jenë mundu me u mburë me burat e vendit. Po, pastaj filloj veç me ndryshu me vite, mos tem që edhe fillum na me ngrizonin edhe me ndryshu këtë qasje ndaj nesh. E, unë e sot jam shumë e lumtur se jam trenere një klubit boksit Dardanët që është në Prishtin, edhe mundohem që me eduku nxënësit e mija, që me ngrizonin edhe mos me ndajt në rhije të askujt, jo vetëm të burave, po dhe njëna tjetërës edhe në njën e dikuj tjetër që me ndonë mi u bo pa drejtësi ose mos mi a vlerësu rezultatin ashtu si që meritojnë.